Ministër, po, kryeministër, ministër i brendshëm, kryeministër. Kurse ai tregoi se ai tregoi burrëri, domethënë, ai ka ishte shumë pragmatist, pragmatist. Ai i përdori këta sa iu deshme për t'i përdor. Ndenji 6 muaj atje. Edhe ka një shprehje të fortë, po ky Pashiqi thotë, Zogun është kollaj ta rekrutosh, po është vështirë ta mbash. Ah, kryeministri i Jugosllavisë. Po. Nikolla Pashiq. Po. Kështu është shprehur. Si edhe një herë, edhe një herë? Është Ahmet Zogun. Po, ishte, është vështirë ta rekrutosh. Është e lehtë ta rekrutosh, është vështirë ta mbash. Ta mbash. Dhe Zogu i bëri. Pra, Zogu tash i quaj i rekrutuar, i parekrutuar, ai shërbeu një qëllim të caktuar, në fund fare dha kontributin në ndërtimin e shtetit shqiptar. Aty i tha mirupafshim, u lidh me italianët, italianët pastaj nuk e hëngrën këtë. Dhe po është shumë interesante sepse është një autor që i ka një diplomat në atë kohë i këtyre strukturave strukturave të ish Jugosllavisë të para luftës dytë botërore. Tani një pyetje kam unë zoti zoti Shala. Ore, si s'ka një shqiptar të dënuar si pjesë e që është vënë në funksion të shërbimeve të huaja? Ka shumë. Mas të dhjetës? Mas 90-ës, jo. Po, shiko. Po mas 90-ës e mos, se në atë kohë, i bën Enveri... Mas 90 A tha Enveri ju sigurim se nuk keni gjetur asgjë, i ka gjetë partia? Mas 90-ës, nuk, ja, nuk është se nuk janë zbërthyer. Ore, s'ka një të dënuar. Nuk ja vlen me dënu. Jo, a e konfirmoni këtë? Po, nuk ja vlen. Do nuk ka një shqiptar i dënuar? Po, shiko, dënimi tash është 5 vjet. Kur rast se kështu shkon, pra, se ka, nuk është Si ja, si, do në Amerika është, shiko, mund të Amerika e dënoi me vdekje çiftin Rosenberg. Po, ishte Amerika e luftës ftohtë, nuk është kanë ndryshuar gjërat tash është. Dhe këtu ai mund të japi një informacion është dhe penalizohet thjesht për dhënie informacioni. Nuk them se nuk janë zbërthyer, këtë po janë zbërthyer. Absolutisht këtë po flas edhe nga kështu tha dhe zoti Berisha që këta të Sheshelit janë zbërthyer, tha këtu, tha, dhe madje janë dënuar, tha. Nuk e di për atë që ka thënë zoti Berisha, po them do nga përvoja ime, nga me sa di unë, janë zbërthyer dhe nuk kemi pas interes me çu nëpër burgje. Do të thotë nuk është arrestuar askush, zoti. Të paktën në këndvështrimin tim unë nuk e di. Por rastet që unë kam nuk është dënuar askush. Nuk është dënuar, por janë përdorur kundër atyre që deshën na e fusin ne. Ah. Do të thotë si shqiptar i dënuar nga shërbimet, i dënuar për shkak të lidhjeve me shërbimet e huaja dhe në dëm të Shqipërisë. Dhe e fundit për këtë çështjen e sigurimit, ajo e Xhevdet Mustafës, mund ta quajmë tani të zbardhur sepse ka disa kështu elemente aty që mund të, do të thotë vazhdojnë të ketë variante dhe versione të ndryshme. Për çfarë për shembull? Për shembull, zoti Limaj tha që është përdorur, është bërë një skemë kundër Kadri Hazbiut nga Hekuran Isai, ministri i brendshëm i asaj kohe, dhe gjithçka ishte e habitshme sepse nuk ka të hedhur nga një shërbim i huaj njeri që të kalonte me tren do vinte, atë e tha të saktë ai. Me tren ai tha do vinte të vriste Enver Hoxhën tha. Ai që vjen për të vrarë Enver Hoxhën nuk vinte me tren tha. Kush ka ardhur me tren, fal? Xhevdet Mustafa. Erdhi me varkë, pastaj me tren. Po, Xhevdet Mustafa, shiko, duhet të flasim realisht. Xhevdet Mustafa ishte një antikomunist i bindur që donte të luftonte për përmbysjen e regjimit në Shqipëri. Të duhet t'i japim hakun atij. Dhe ai ishte gati të sakrifikonte edhe jetën e vet për të arritur këtë qëllim. Po? Dhe ai shërbimi që e mbështeste, bëhet fjalë CIA. CIA, por bëhet fjalë edhe për shërbimet italiane. Po, edhe shërbimet italiane, sa i... Që mbështesin, krijuan grupin, unë pse ta thash unë ty pastaj që sigurimi ka vepruar jashtë. Dhe në këtë grup u përfshi, u përfshi dhe dikush që ishte pjesë e shërbimit, pjesë e shërbimit ishte dërguar me detyra jashtë. Ishte dërguar në Zelandën e Re. Dhe u kriju grupi. U kriju grupi dhe synimi ishte sepse ata edhe duke mos e njohur shumë situatën në Shqipëri mendonin që është kollaj me ardhë me vra udhëheqësin ose me bo dikë. E kupton? Dhe ata sigurimi e dinte unë në atë kohë kam qenë student, sa kisha shku në vit parë. Ishe student? Student. Dhe ne që ishim student e dishim që po pritet të më ardhë një bandë. Ça thua? Po, edhe ne që ishim student e dinim. Ua. Që po Nga e dini? Po qarkullonin fjalë, mo, e dinte gjysma miletit që po pritet më ardhë një bandë sepse lëvizshin forcat në zonën e Durrësit, në zonën e Lushnjës. Pra di zona. Ua, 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 ua. Pra, Ça sekreti kishte këtu tash? S'kisha asnjë sekret. jo, fakti që dini ju si studenta. Po, pra, si studenta, ë, pa pa pas, edhe mua më ka bërë shumë përshtypje kjo. Më vonë jam njoh, i kam studiuar gjithë. I ke lexuar dosjet? Absolutisht gjitha dosjet i kam studiuar, edhe në nivele studimore kam studiuar në këto paktën këto që kanë qenë në arkiv të Ministrisë së Brendshme kur po? unë vazhdoja dhe i kam studiuar dhe ata hapi parë, domethënë hapi parë ishte gabimi në zbritje. Në zbritje. Vendi. Vendi. Vendi ishte llogarit në Durrës ku ai kishte pikën e kontaktit ose më saktë ishte. Ata përfunduan në Divjakë. Ishte edhe një në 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 zonën e një hidrovor në zonën e Qerretit. Ka qenë dikur aty dhe ishte dikush nga kontakti që mund të priste. Ata u çorientuan për jo busulla, jo kjo, jo, jo, ose mund të ishte sabotimi nga brenda dhe dulën në Divjak. Në Divjak. Në Divjak dihet që vranë shefin e zëvendës shefin e policisë, i cili kishte dalë bënte, kishte dalë me detyrë, normalisht kishte dalë në bregdeti, që nuk nuk përbën asnjë gjë, domethënë. Tjetër gjë që edhe ai këto informacion që i dija unë si student duhet t'i dinte edhe ai. Po pra, kur dihet ti student Tiranë, po, po ai pra, atje. Po pra, pra duhet duhet t'i dinte edhe që aty e gjithçka pastaj ata morën peng njërin, morën peng tjetrin, ë më të fortën e, e një një djalë nga fshati im, po? Alamet djali, alamet kollosi ai, mundës, martohej atë ditë. Atë ditë? Atë ditë. Po se ditë e diel ishte? Ë, po siç duket ditë e diel do të ishte. Po? Ditë e diel do të po? qenë dhe dhe merrte nusen nga ajo zonë atje. Dhe Xhevdeti kishte kishte marr peng një atë policin që e mori me po? vete etj etj dhe kur arriti që do dilën rrugë i doli këtij përpara me taksi. Taksi, taksin me nuse. Po ky djalë shumë i fuqishëm dhe edhe edhe doli dhe siç ma shpjegon vet ky. Tash. ka treguar ty. Po, po, po. po? Siç më thot, e, ky thot që e, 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 e bllokoi taksin dhe tha ë më duhet taksia, jam oficer sigurimit, ë sepse kanë vrarë Enver Hoxhën. Edhe tha ne ne shtangëm tha mori taksinë e iku. Unë me nuse ngela në këmbë. Ua, sa e bukur kjo dhe. Paktën, po fatmirësisht ai, fatmirësisht ai nuk rezistoi. Nuk bëri, po se ç'mund të ndodhte? Mund ta kishte vrarë në vend. E kishte vrarë. Absolutisht po. Ah. Absolutisht po, mund ta kishte vrarë në vend. Atë edhe nuse ndoshta. Po nëse mbase me gratë s'merrej, mbase po të paktën këtë që rezistoi edhe mund edhe mund ta kishte vrarë. Ua, do të qenë 2 metra djalë. Ky ky domethënë nuk bëri asnjë rezistencë. Nuk i bëri sepse i tha që Po nusja ishte me vello aty. Po patjetër më në taksia kishte shku. Ua, kishte marrë taksin. Po, po taksin më mori taksin e këtyre. Ua, ua, ua. E kupton. Pastaj ata i dihet, pastaj u çorganizu, shkoi uli, e, shkoi në u mbeti ka ajo shtëpia, mënyra se si u organizua atje, rrethimi, rrethimi etj etj, shkoi blindi që do ta shuante me gjithë shtëpi. Pra u dogj, u dogj ajo filmi aty dhe dhe ai ai që ë ë ai eksponenti që ishi infiltruar, po? ai doli dëshmitar dhe mund të jetë edhe kjo, domethënë u përdor edhe si dëshmitar sepse siç thanë ata në atë kohë, unë këto nuk i kam të lexuar, po siç thanë që ai kërkoi.